Shpallet Këshilli i Federatës Vatra. Federata Panshqiptare e Amerikës Vatra, pas zgjedhjeve të saj, shpalli dhe anëtarët e Këshillit të Federatës. Kolec Ndoja, kryetari i Këshillit, anëtar Elio Ahmetaj, Rafaela Prifti, Thanas Gjika, Mehmet Kadria, Sejdi Hysenaj, Prend Ndoja, Ben Plumaj, Aleksandër Kume, Adrian Ruçi, Mimoza Feraj Kule, Arkelian Zyba, Endri Filipi, Rafael Floqi, Ylli Dosku. Kryetarët e degëve automatikisht janë dhe anëtarë të Këshillit, Mentor Maksutaj, Vatra Boston, Skënder Myrtezani, Queens, New York, Julian Qefan, Michigan, Adriatik Spahiu, North Florida, Jacksonville, Isuf Spahiu, Tampa Bay, Clearwater, Kolec Ndoja, South Florida, Anton Raja, Hudson Valley, Tony Sufaj, Toronto, Ilir John Markaj, Hartford, Adem Malellari, New Jersey, Efi Qeleshi, Worcester, Munda Hamidaj, Vatra Ridgewood, Doktoresh Irisa Lili, Vatra Miami, Drita Vushaj, Westchester, Putnam, Mirela Kanini, Vatra Chicago, Eduard Aranitasi, Vatra North Jersey, Dr. Paulin Marku, Vatra Long Island, Eriola Gjeko, Vatra Utah, Edmond Drishti, Vatra Mëmëdheu, New Jersey, emërime në organik, Rafaela Prifti, drejtore e fondit për studentëve Vatra Educational Fund, Nazim Saliu, Noli TV, drejtori marketingut dhe eventeve. Degët e Vatrës, të cilët janë përfshirë në kryesinë e federatës, kryetarët e tyre do t'i nënshtrohen zgjedhjeve të reja në ato degë.